Mao Zedong ka qenë një revolucionar komunist kinez i cili ishte baba i themelues i Republikës Popullore të Kinës, të cilën ai e drejtoi si kryetar i Partisë Komuniste të Kinës nga themelimi i saj në vitin 1949 deri në vdekjen e tij në vitin 1976. Ideologjikisht një marksist-leninist, teoritë, strategjitë ushtarake dhe politikat e tij njihen së bashku si maoizëm. Mao ishte djali i një fshatari të begat në Shaoshan, Hunan. Ai kishte një perspektivë nacionaliste kineze dhe anti-imperialiste. Në fillim të jetës së tij, edhe u ndikua veçanërisht nga ngjarjet e revolucionit Xinhai të vitit 1911 dhe lëvizjes së 4 majit 1919. Ai më vonë miratoi marksizëm-leninizmin ndërsa punonte në Universitetin e Pekinit dhe u bë një antar themelues i Partisë Komuniste të Kinës. Në një tetor 1949, Mao shpalli themelimin e Republikës Popullore të Kinës, një shtet me një parti të kontrolluar nga Partia Komuniste e Kinës. Pas viteve të shëndetit të keq, Mao pësoi një seri sulmesh në zemër dhe në vitin 1976 vdiq në moshën 82 vjeçare. Gjatë epokës së Mao, popullësia e Kinës u rrit nga 550 milion në mbi 900 milion, ndërsa qeveria nuk zbatoi me përpikmëri politikën e saj të planifikimit familjar, duke detyruar pasardhësit e Maos, si Deng Xiaoping, të ndërmarrin politika më të rrepta për të përballur krizën e mbipopullimit.